Gjesti shikon Eglin në sy me një shprehje të ftohtë dhe të vendosur. Ai merr frym thellë dhe tund kokën, sikur po përpiqet të gjejë fjalët e duhura për t'ia shpjeguar asaj situatën. Egli, dëgjo, fillon ai me një ton serioz, dua të jemi sinqert me ty dhe dua që ta kuptosh një herë e mirë. Unë nuk të dua. Nuk kam ndjenja për ty në atë mënyrë dhe nuk dua të jap shpresa të kota. Nuk dua të fle me ty, nuk dua të krijoj diçka mes nesh, sepse nuk do të funksionoj. Kjo nuk është ajo që dua për veten time. Egli e shikon me një vështrim të tronditur. Sytë e saj mbushen me shgënjim dhe siklet, por ajo përpiqet të mos tregoj dobësi. Gjesti, pse po ma thua këtë tani? Më duket sikur po më largon qëllimisht. Ne kemi kaluar kaq shumë gjëra bashkë, dhe tani pa pritur më thua që nuk do më. I përgjigjet ajo me nervozizëm, duke mos pranuar ta pranoj atë që po dëgjon. Gjesti psheretin dhe kalon dorën në flok, i lodhur nga e gjithë kjo situatë. Egli, unë nuk dua të lëndoj, por është më mirë që ta dish të vërtetën se sa të vazhdojmë këtë lojë të pakuptim. Unë nuk dua të jem me ty dhe nuk dua të bëj më asgjë që mund të jap shpresa të rreme. Nuk është e drejtë as për ty, as për mua. Egli kafshon buzën, duke u përpjekur të përmbahet. Po mirë, nëse nuk më do, atëherë pse më dhe përshtypjen se ndoshta kishte diçka mes nesh? Pse nuk më largove më herët? Gjesti shikon anash, duke shmangur shikimin e saj për një moment. Sepse ndoshta edhe unë isha konfuz, ndoshta nuk e dija çfarë doja. Por tani e di. Dhe nuk dua të vazhdojmë më kështu. Nuk dua të lëndoj më shumë se kaq. Egli qëndron për pak qaste në heshtje, duke përpunuar fjalët e tij. Pastaj ajo ngrin, merr një frym të thellë dhe thot me një zë të dridhur, por të fortë, në rregull, Gjesti. Nëse ky është vendimi yt, unë nuk do të ndjek më. Nuk do të lutem dhe nuk do të kërkoj më. Ti e ke bërë të qartë. Tani e di ku qëndroj unë. Ajo largohet, duke mos i dhënë asnjë mundësi tjetër për të folur, ndërsa Gjesti mbetet aty, duke e vëzhguar me një ndjenjë të çuditshme boshllëku dhe lehtësimi njëkohësisht. Egli, e mbushur me nervozizëm dhe shgënjim, shikon drejt Gjestit me një vështrim të ashpër dhe plot inat. Ajo nuk e përmban më veten dhe shpërthen në fjalë të ashpra ndaj tij. Ti je njeriu më i keq që kam njohur ndonjëherë, Gjesti. I bërtet ajo, duke tundur kokën me neveri. Ti nuk di të bësh asgjë tjetër përveç se të luash me njerëzit, të tallesh, të manipulosh dhe t'i çosh të tjerët drejt çmendurisë. Unë nuk e kuptoj si kam duruar kaq gjatë me ty. Gjesti e shikon me një buzëqeshje ironike, por Egli nuk e ka as pak me të qeshur. Ajo është e lodhur, e raskapitur nga lojrat e tij dhe nga mënyra se si ai e trajton. Unë nuk jam kukulla jote, nuk jam dikush me të cilin mund të tallesh sa herë të doj qefi yt. Ti e di shumë mirë si të luash me ndjenjat e të tjerëve dhe pastaj të sillesh sikur nuk e bër asgjë. Por më beso, Gjesti, unë nuk do ta lejoj më këtë. Ajo kalon duart në flok, duke marrë frym thellë, sikur po përpiqet të qetësohet, por e ka të pamundur. Ti më ke futur në çmenduri. E kupton? Ti më ke bërë të dyshoj në veten time, më ke bërë të ndihem sikur unë jam problematika, kur në fakt je ti ai që nuk di të sillet si njeri i pjekur. Ti je një lojtar, një manipulues dhe një njeri i pamëshirshëm. Dhe e di çfarë? Nëse vazhdon kështu, do të përfundosh vetëm, sepse askush nuk do të durojë këtë sjellje tënde përgjithmonë. Gjesti vazhdon ta shikojë me një qetësi të frikshme, sikur fjalët e saj nuk kanë asnjë ndikim tek ai. Kjo e bën Eglin të shpërthej edhe më shumë. Ti mendon se mund të më çmendesh, mendon se mund të më bësh të ndihem keq e të më manipulosh, por unë nuk do ta lejoj më. Ti nuk je askush i për mua. Nuk ke më asnjë vlerë në sytë e mi. Dhe tani, më lë rehat, sepse nuk dua të kem më asnjë lidhje me ty. Ajo kthehet me nervozizëm dhe largohet, duke e lënë Gjestin pas, i cili ende nuk reagon. Ai vetëm e ndjek me shikim, si dikush që e ka marrë tashmë vendimin për të mos u prekur nga fjalët e saj. Jozi refuzon Loredanën me një qëndrim të ftohtë dhe të prerë, duke i bërë të qartë se mes tyre nuk mund të ketë asgjë më shumë.
Loredana, nuk ka asnjë shans që unë të jem me ty, ti nuk je vajza që unë kërkoj, I thot ai me një ton të vendosur, duke e parë drejt në sy. Loredana, e cila nuk e priste një reagim kaq të ashpër, mundohet ta kuptoj se çfarë po ndodh. Po pse, çfarë ka ndodhur? Deri dje ishim mirë. I përgjigjet ajo me habi, por edhe me nervozizëm. Jozi tund kokën dhe buzëqesh me ironi. Të duket se ishim mirë? Ti gjithmonë përpiqesh të manipuloj situatat për të dalë e pastër, por unë nuk jam budalla. Nuk mund të qëndroj pranë dikujt që nuk është e sinqert. Loredana mërzitet dhe mundohet të justifikohet. Nuk është ashtu siç mendon ti, thjesht ndonjëherë më keq kupton. I thot ajo, duke tentuar të shpjegojë sjelljen e saj. Por Jozi nuk ndëron mendje. Nuk është punë keq kuptimi, Loredan. Unë të njoh mirë dhe e di që nuk je vajza e mirë që mundohesh të tregosh. Ti e përdor çdo situatë për interesin tënd dhe unë nuk mund ta duroj këtë më. Atmosfera mes tyre bëhet e tensionuar. Loredana ndihet e lënduar nga fjalët e tij dhe përpiqet të ruajë qetësinë, por duket qartë se refuzimi I Jozit e ka prekur. Në rregull, nëse kështu mendon, nuk kam çfarë të them më, përgjigjet ajo me një ton të akull, duke u larguar me nerva. Ndërsa ajo largohet, Jozi merr një frymëmarrje të thellë dhe mërmërit për vete, më mirë vetëm se me dikë që luan lojra. Gjesti, I ulur në një qoshe të heshtur, fillon të mendoj me zë të ulët, duke folur me veten e tij. Ai ndjen një ngarkesë të madhe emocionale që nuk po e lë rehat. Pse ndodh kjo me mua? Pse sa herë që e shikoj Eglin, ndjej diçka të fortë brenda vetes? E dua apo thjesht më pëlqen të luaj me të? Pyet ai veten, duke kaluar gishtërinjt në flokët e tij me nervozizëm. Ai merr një frymëmarrje të thellë dhe shikon përreth, duke u siguruar që askush nuk po e dëgjon. E vërteta është se kam ndjenja për të. Po, e pranoj. Por diçka më ndalon. Nuk e di çfarë është, por diçka më bllokon, më pengon të shkoj deri në fund me të. Mbase frika? Mbase krenaria ime e mallkuar? Vazhdon ai, duke përplasur duart me nervozizëm në gjunjë. Ai kujton të gjitha momentet që ka kaluar me Eglin, buzëqeshjet, debatet, lojrat, momentet e tensionit dhe ato të afërsisë. Ai kujton mënyrën se si ajo e shikon ndonjëherë, si të donte të depërtonte në shpirtin e tij dhe kjo e frikson. Ajo më shen ndryshe nga të tjerët. Ajo ndjen diçka për mua, e di këtë. Por unë? A mund të jemi sinqert me të dhe me veten time? Pasi qëndron për pak kohë në heshtje, ai lëshon një pshërtim të thellë dhe tund kokën. Jo, nuk mund të lidhem me të. Apo ndoshta mundem. Por çfarë nëse pastaj gjithçka shkatërohet? Çfarë nëse ajo nuk është ajo që unë mendoj? Gjesti shikon larg, sikur po përpiqet të gjejë një përgjigje në ajër, por asgjë nuk duket e qartë. Ai e kupton që pavarësisht të gjithave, Egli nuk është një vajzë e zakonshme për të. Ajo ka arritur të ndikojë në ndjenjat e tij më shumë se sa ai është gati ta pranojë. Me një buzëqeshje të hidhur, ai përshpërit, nuk e di çfarë po ndodh me mua, por diçka është e sigurt. Egli nuk më është e huaj. Dhe kjo më tremb më shumë se çdo gjë tjetër. Egli, e mbushur me nerva dhe zhgënjim, I afrohet Gjestit me një qëndrim të ashpër dhe një shikim të ftohtë. Ajo nuk e përmban më veten dhe vendos t'i thotë gjithçka që mendon, pa filtra dhe pa u përmbajtur. Ti je një ndërsirë, Gjesti. Nuk ke asnjë ndjenjë, asnjë respekt për askënd. Vetëm luan me njerëzit dhe I përdor për qëllimet e tua, pastaj I hedh si të ishin të pavlerë. I thot ajo me një ton të lartë dhe të prerë, ndërsa fytyra e saj skuqet nga inati. Gjesti I kapur disi në befasi nga sulmi I saj I drejt për drejt, fillimisht qesh me ironi, duke tundur kokën. Egli, seriozisht tani? Pse po shpërthen kështu? Vetëm sepse nuk po luaj sipas lojës tënde? Por Egli nuk e lë të përfundoj fjalinë. Kjo nuk është lojë, Gjesti. Kjo është mënyra jote e ulët për të manipuluar njerëzit. Ti më ke bërë të besoj se ishe ndryshe, por je thjesht një aktor I keq që nuk di të mbajë një maskë për shumë gjallë. Gjesti buzëqesh me përbuzje dhe e shikon drejtë në sy. Po mirë, Egli, më trego pak.
A të detyroj njëri të besojë ndonjë gjë? Apo thjesht ti je aq naive sa bie në grackë gjithmonë? Këto fjalë acarohet akoma më shumë Eglin, e cila shtrëngon duart në grushta dhe e shikon me një përbuzje të hapur. Mbase kam gabuar që të kam besuar, por të paktën unë kam një zemër. Ti nuk ke asgjë. Je bosh, je i ftohtë dhe nuk të intereson askush përveç vetes tënde. Gjesti, ende i qetë, por me një shkëlqim sfidues në sy, përkulet pak drejt saj. E po mirë, Egli. Nëse unë jam kaq i keq, pse e ke kaq të vështirë të largohesh nga unë? Pse gjithmonë je këtu duke debatuar, duke kërkuar vëmendjen time? Egli hap gojën për të folur, por më pas ndalon. Nuk do ta pranoj se një pjesë e saj vazhdon të ndihet e tërhequr drejt tij, pavarësisht inatit dhe shgënjimit që ndjen. Ajo e shikon për një moment, pastaj thjesht rrotullohet dhe largohet me hapa të shpejt, duke e lënë Gjestin pas me një buzëqeshje të lehtë dhe me vetbesimin e tij të pandryshuar. Gjesti i afrohet Eglit, i cili duket ende i tensionuar nga debatet e fundit. Ai e vështron me një shikim të qetë dhe të vendosur, duke u përpjekur të krijojë një moment reflektimi midis tyre. Egli, më dëgjo, i thot ai me një ton të butë, por serioz. Ti e ke gabim në shumë gjëra dhe po reagon në mënyrë të gabuar. Nuk duhet të më sulmosh mua kaq ashpër, sepse unë nuk jam armiku yt. Përkundrazi, unë dua të të ndihmoj dhe të shoh mirë. Egli e shikon me dyshim, duke mbledhur krahët. Ah, po. Dhe si mendon se po më ndihmon? Duke më bërë të ndihem keq, duke më provokuar dhe pastaj duke më bërë të dukem si fajtore për gjithçka? Gjesti tund kokën dhe pshertin. Jo, Egli. Ti e ke krijuar këtë ide në mendjen tënde, sepse je e mbushur me inat. Por unë nuk të kam bërë asgjë të keqe. Nëse do të ndaleshe një moment dhe të shikoje situatën me qetësi, do ta kuptoje që unë po përpiqem të të ndihmoj, jo të të lëndoj. Egli ngrit supet dhe shikon në anë, sikur nuk do ta pranojë atë që dëgjon. Nuk e di, Gjesti. Më duket sikur ti thjesht po përpiqesh të dalësh i pastër dhe të më bësh të dukem unë keq. Gjesti buzëqesh lehtë, por serioziteti në sytë e tij nuk largohet. Nuk kam nevojë të dal i pastër, Egli, sepse nuk kam bërë asgjë të gabuar. Dhe nuk dua të bëj të dukesh keq. Unë vetëm dua që ti të mos shkatërosh veten duke u fokusuar tek gjërat e gabuara. Ndonjëherë, njerëzit që të duan të mirën nuk janë ata që të thonë vetëm atë që do të dëgjosh, por ata që të tregojnë të vërtetën, edhe kur ajo dhem. Egli e shikon pak më gjatë këtë herë, sikur fjalët e tij po fillojnë të bëjnë kuptim. Por ajo ende nuk është gati të lëshoj gardën e saj. Nuk e di, ndoshta ke të drejtë, ndoshta jo. Por për momentin, dua të rri vetëm. Gjesti tund kokën me mirëkuptim dhe largohet, duke i dhënë asaj hapësirën që kërkon. Ai e di që ndonjëherë, edhe kur i thua dikujt të vërtetën, ata kanë nevojë për kohë për ta pranuar atë. Rozana dhe Gerta përfshihen në një debat të ashpër, i cili fillon me tone të larta dhe shpejt kthehet në një përplasje të vërtet plot me fyerje dhe akuza. Ti je një manipulatore e pa skrupull. I thot Rozana me nervozizëm, duke i hedhur një vështrim plot për çmim Gertës. Gjithmonë përpiqesh të futësh njerëzit në kurthe dhe pastaj bën sikur je viktim. Gerta, e tërbuar nga fjalët e Rozanës, nuk qëndron duar kryq. Mos guxo të më quash manipulatore. Në fakt, nëse dikush është shtrik këtu, ajo je ti. Ti fut hundët kudo dhe nuk rri dot pa nxitur shere. Përgjigjet ajo me zë të lartë, duke bërë një hap përpara sikur do të përballej drejt për drejt me Rozanën. Situata bëhet gjithnjë më e tensionuar, ndërsa të dyja fillojnë të hedhin akuza të rënda kundër njëra tjetrës. Je një intrigante. Ti je aftë të mashtroni këdo, por jo mua. Vazhdon Rozana, ndërsa fytyra e saj bëhet e kuqe nga zemërimi. Gerta nuk e lë me kaq. Ajo qesh me ironi dhe tund kokën. Unë, mashtruese? Mos më bëj të qesh. Nëse ka dikë që luan lojë të ndyrë këtu, ajo je ti, Rozan. Të gjithë e dinë që nuk ke skrupuj dhe je gati të shkelesh këdo për të dalë në krye. Tensioni midis tyre rritet gjithnjë e më shumë, ndërsa të dyja shkëmbejnë shikime të ashpra dhe fjalë të rënda.
Banorët e tjerë fillojnë të vëzhgojnë debatin me kurreshtje, disa duke u përpjekur t'i ndajnë, e disa të tjerë duke pritur të shohin se si do të përfundojë ky konflikt shpërthyes. Gjesti, me një shikim sfidues dhe një buzëqeshje ironike në fytyrë, i afrohet Eglit me një qëndrim të sigurt dhe provokues. Atmosfera midis tyre është e tensionuar, dhe të gjithë në dhomë ndjejnë energjinë e rëndë që po qarkullon midis tyre. Pa u menduar 2 herë, Gjesti, në një veprim të papritur dhe plot përbuzje, i bështyn në fytyrë. Një moment heshtje bie mbi dhomë. Të gjithë mbeten të shtangur, duke mos besuar atë që sapo pan. Egli ngrin në vend dhe për një çast duket sikur po përpiqet të përpunojë atë që ndodhi. Ajo nuk lëviz, nuk fshin fytyrën, nuk reagon menjëherë. Një shikim i ftohtë dhe i thellë mbulon sytë e saj, ndërsa ajo e fikson Gjestin me një vështrim të fortë dhe të pathyeshëm. Kjo është gjithë çfarë mund të bësh, thot ajo me një zë të ulët, por të mbushur me sarkazëm dhe përçmim. Gjesti, që ndoshta priste një reagim më të madh nga ajo, qesh me një ironi të lehtë dhe ngrit supët sikur të mos i interesonte. Më vjen keq, nuk e mbajta dot veten, thot ai, duke u përpjekur të ruajë qëndrimin e tij sfidues. Egli, pa e fshirë ende fytyrën, qëndron e qetë dhe e patundur. Ajo nuk do t'i jap kënaqësinë që ai kërkon. Nuk do ta bëjë skenën që ai ndoshta e pret. Në vend të kësaj, ajo merr një frym të thellë dhe me një buzëqeshje të ftohtë, i afrohet edhe më shumë. Ke mbaruar, Gjesti. Me këtë veprim, tregove kush je vërtet, i thot ajo me një ton të qetë, por të mbushur me përçmim. Ndërkohë, banorët përreth fillojnë të pëshpëritin dhe të komentojnë atë që sapo ndodhi. Disa janë të shokuar, të tjerët duken sikur po shijojnë dramën, ndërsa disa të tjerë mezi i presin të shohin se çfarë do të ndodhë më pas. Gjesti e ndjen që situata nuk po shkon ashtu siç ai dëshironte. Ai priste një shpërthim, një dramë më të madhe, por Egli refuzon t'i jap atë kënaqësi. Në vend të kësaj, ajo qëndron aty, krenare, e patundur, duke treguar se ai nuk mund ta thyej dot. Dhe kjo, më shumë se çdo fjalë apo reagim i saj, është ajo që e acaron më shumë Gjestin. Jozi, i acaruar dhe me nervat në limit, afrohet me hapa të shpejt drejt Eglit, i cili qëndron përballë tij me një shikim sfidues. Atmosfera bëhet gjithnjë e më e rëndë, dhe të gjithë në dhomë ndjejnë tensionin që po rritet mes tyre. Ti je një vajzë e pander, një njeri i ulët që nuk di të mbaj as respekt për veten. Shpërthen Jozi, me një ton të lartë dhe plot zemërim. Egli e shikon atë me një buzëqeshje të ftohtë, por në sytë e saj shihet qartë se fjalët e tij nuk i kanë kaluar pa lënë gjurmë. Ajo përpiqet të ruajë qetësinë, por duart i shtrëngohen fort. Mos fol pa menduar, Jozi. Se ti je i fundit që mund të më japësh leksione për nderin dhe respektin, i përgjigjet ajo, duke e shikuar drejt në sy, me një ton të qetë, por të prerë. Jozi qesh me ironi dhe tund kokën. Unë të paktën nuk shes veten për vëmendje. Nuk i afrohem njerëzve vetëm kur më leverdis dhe nuk tradhtoj ata që më kanë mbështetur. Fjalët e tij bien si thik në ajër. Banorët përreth i ndjekin me interes të madh, disa të tronditur, disa të argëtuar nga skena e tensionuar. Egli bëhet akoma më e ashpër. Ti je ai që flet pas shpine, ai që manipulon dhe bën lojra të pista. Nuk ke as pak të drejtë të më gjykosh mua, kur vetë je i zhytur në mashtrime. Jozi e shikon me një shikim të mbredh, sikur të kërkonte fjalët e duhura për t'ia kthyer, por Egli nuk ndalet. Ajo afrohet edhe më shumë, duke e bërë debatit edhe më të fortë. Ti e di shumë mirë që nuk mund të më thyesh. Nuk mund të më poshtërosh, sado që përpiqesh. Mos harro, unë nuk jam si ata që i manipulon lehtë. Në atë moment, dhoma mbushet me një heshtje të rëndë. Të gjithë janë në pritje të lëvizjes së radhës. Jozi duket sikur do të shpërthej përsëri, por në vend të kësaj, ai vetëm e shikon Eglin me inat, pastaj largohet duke tundur kokën, si për të treguar se nuk ia vlen të vazhdojë më tej. Egli qëndron në këmbë, e palëkundur, ndërsa fytyra e saj është një përzierje emocionesh të forta. Pavarësisht gjithçkaje, ajo e di se kjo përballje nuk ka mbaruar ende.